qense gazetarët, të paktën ata që mbulojnë krimin apo prokurorin, institucionet e drejtësisë, kanë dy ditë që prisnin ish-ministren gjatë të paraqitej në SPAK. Nisur edhe nga fakti që kanë nisur kanë avancuar ndonjë nga tre dosjet që ka bërë Fredi Beleri për pjesën e pra është denoncimi Fredi Belerit për pronat në jug. Për pronat në jug për 5512 metra katrore, cila presupozohet që është blerë nga bashorti i zotit Gjaçka, por ndërkohë prona është bërë me falsifikim dokumentash, kalim një person tjetër, pas është shitur dhe Artan Gaçi mori statusin e investitori strategjik. Pritet që për këtë çështje të vijë dhe zotja Gjaçka të japë shpjegime në prokurinë posaçme. Për këtë çështje, jo qështje, për rastet e tjera. Për dy rastet e tjera ajo ka qenë më herët dhe ka dhënë shpjegime për pronat e ushtrisë, ka për helikopterin. Po, dhe për helikopterin kanë përfunduar ajo gjë. Pritet që këtë ditë paktën është pritur nga ne në rast se do të vinte apo jo. Ka një gjallë më të rëndë nga ministra Gjaçka. Çfarë? Nga këto të treja që vinë? Jemi vendi i vetëm antar i NATO-s që s'ngrem dot asnjë zog. Zog ka e ka pseudonimin helikopteri. Me helikopter, po. Sepse ministra Gjaçka, duke ndryshuar kontratën e riparimit, edhe duke i përdorur helikopterët taksi, i ka tandisi Shqipërinë vendin e vetëm vendantari NATO-s pa helikopter.